Ndarja e rejtë teritoriale dhë të shkaktoj një efekt të ndjeshëm për administratën lokale, pasi me miratimin e artës e rejtë teritoriale, përveç kurtimin të ndjeshëm të njësive vendore, nga 385 në 61 njësi dhë të kete dhe reduktim të numri të punonjësve të administratës lokale. Ekspertët siarojnë se nga 20.000 që është numri i punonjësve aktual në njësit e qeverisis vendore, me ndarjen e rejtë mund të kete diri në 6.000 largime. Kjo, pas i shkryrja e komunave, shkakton në mënyrë të menje shkurtimin e vendeve të punët që ishin deri më tani, po shkurtimi numrit të punonjësve do të kete dhe ndikim financiar, pas i fonde që realizohen për paga të administratës, tashmo mund të përdorën për investime publike të zonave, mëndarjen e re administrative, për taktimi zyrave të shërbimit dhe numrit të punonjësve, Pritë të jetë në bibazën e numri të popullësis që ka pasur komuna apo bashkia që shkryet, punonjësit të cilët me hartën e rejtë territoriale nuk do të gëzojnë një vënd pune. Nëse ata gëzojnë statusin e nën punësit civil, shteti do t'i trajtojnë me pak si pas ligjit, të tjerët jo vetëm do të mbesin pa punë, por edhe pa një rok të sigurt mujore. Por pa varsisht para shikimeve të ekspertëve, shumica ka theksuar që në kryet të herës që brënda një mandati 4 vjeqarë, vendi do të përfitoj 80 milion dolar, që prej pas ditës e 17 korrikut, Shqipria ka një hartë të rejtë teritoriale me 61 bashki, dar e a rejtë nuk mori konsensusin e partisë demokratike, dërko që PDU ishte e vetëmja parti opozitare e cila vendusi të bashkohet shumicës. Harta e rejtë du t'i kaloj për mëndim këshillit të ministrave dhe motej për miratim përfundimtar me liqë ku vëndit të Shqipris në seancën e 31 korrikut.